Mă cer să e cam nimic këtu i cili me përgjigje të gjithë edhe gëzimin pak e cili udhën për ata me rrirë. E kam një shok të cilin shpesh herrim, aje është Siman Veseli. Le të vijë këtu letë ne përshëndete këtë mbramje vlëzrore. A është Simoni këtu? Po sa Simonat kam këtu ajo? Po, oh, hecë e burë. Në të rrë dhe të sova. Baca Simon është gjithë katolik, gjithë musliman. Përësia se emnin e ka Simon e mbi emnin Veseli. Faleminderit që vëllai më dhe më zëmë për ftesën që më ke bë. Nuk është hera e parë që jemi në kësi darkat përbashta. Për të gjithë ata që e ninojnë Ramazanin, nga zemra ju uroj gjithat mirat, uroj që të keni agjërim të lehtë e Zoti ju plotësoft gjithë dëshirat që i keni kushtuar për këtë muaj të Ramazanit. Kur po thamë vëllave em, më dhe mazmumit për mduket që e kam largu pak, edhe më thonë ju gjithëve vëllazët e mi, për mduket që kam largu pak për zemrë, sepse ne jemi një të gjithë jemi shqiptarë. Me folë për muin e madhëreshën, fjala madhërim është i madhë. Me fol për muajin e bekuar, dikush e quan muajin e bekuar të Ramazanit, dikush e quan muajin e madhëreshë. Të dy termat ose të dy fjalët janë shumë të bukura, shumë të mira, shumë të mëdha. Edhe ata që shkojnë në darka të iftarit janë njerëz vërtet madhërishëm, janë njerëz të shajt, sigurisht se po, por edhe ata që organizojnë edhe që ftojnë për kësi darkat, për bashta, vlazërore, janë njerëz të madhërishëm, edhe janë njerëz të shajt, edhe meritojnë një falenderim të veçantë të gjithë ata që edhe që agjerojnë, por ata që organizojnë kësi darkat përbashka të iftarit, sikur që e ka organizu sonte Mulla Mazlumi, edhe meriton një falenderim të veçantë. Një herë du prej shpirtit me përshëndet edhe mikpritësin, ai që na ka sponsoru sonte këtë dark që t'jemi bashkë me ju. Nuk du me zgjatë më shumë, edhe një herë du me përshëndet vllahun tim Mulla Mazlumin edhe të gjithë juve që jeni prezent këtu, edhe uroj që edhe herave tjera të jemi në darkat përbashta si vlezër, si shqiptar, si një komponik që jemi, si këtu, si kuda që jemi në botë. Urime edhe mujtë në barë të gjithë atyne që e agjerojnë mujnë e Ramazanit. Zotë ju ndihmoj dhe rujtë kuda që jemi. Falëndrojmë edhe një Bacin Simoni cili ju përgjith ftesës dhe këtu shihet shumë qartë toleranca në fetarë që po përmenin e përlajme. Elhamdulillah që pra e kemi një këto.